Mirë se erdhët në Shqipify. Folja jon e ditës është folja qaj, që do të thot to cry. Do ta zgjedhojmë në kohën e tashme dhe në kohën e ardhme. Do të japim disa fjali si shembuj, do të shohim një paragraf dhe do të mësojmë disa fjalë të reja. Le të fillojmë. Në kohën e tashme, in the present tense, I cry. Un qaj, I cry. Ti qan, you cry. Ai or ajo qan, he or she cries. Ne qajm, we cry. Ju qani, you cry. Ata or ato qajn, they cry. For example, un qaj kur shikoj filma të trisht. I cry when I watch sad movies. Un qaj kur shikoj filma të trisht. Ti qan kur lëndohesh. You cry when you get hurt. Ti qan kur lëndohesh. Ata qajnë nga gëzimi kur fitojnë. They cry from happiness when they win. Ata qajnë nga gëzimi kur fitojnë. Në kohën e ardhme, in the future tense, I will cry. Un do të qaj. I will cry. Ti do të qash. You will cry. Ai or ajo do të qaj. He or she will cry. Ne do të qajm. We will cry. Ju do të qani. You will cry. Ata or ato do të qajnë. They will cry. For example, ti do të qash në fund të filmit. You will cry at the end of the movie. Ti do të qash në fund të filmit. Ajo do të qaj kur ta dëgjoj lajmin. She will cry when she hears the news. Ajo do të qaj kur ta dëgjoj lajmin. Ne do të qajmë nga emocionet. We will cry from emotions. Ne do të qajmë nga emocionet. Si gjithmonë, një paragraf. Sot un qaj sepse jam shumë i ndjeshëm, ndërsa ti qan nga gëzimi. Today I cry because I'm very sensitive, while you cry from happiness. Ne qajmë kur kujtojmë momentet e bukura të së kaluarës. We cry when we remember beautiful moments from the past. Edhe miq tan qajnë ndonjëherë kur shohin diçka prekse. Our friends also cry sometimes when they see something touching. Nesër do të qaj përsëri kur të shoh videon e vjetër, ndërsa ti do të qash kur të dëgjosh këngën tonë të preferuar. Tomorrow I will cry again when I watch the old video, while you will cry when you hear our favorite song. Ne do të qajmë së bashku, sepse emocionet janë pjesë e jetës. We will cry together, because emotions are part of life. Edhe një herë, vetëm në shqip. Sot un qaj, sepse jam shumë i ndjeshëm, ndërsa ti qan nga gëzimi. Ne qajmë kur kujtojmë momentet e bukura të së kaluarës. Edhe miq tan qajnë ndonjëherë kur shohin diçka prekse. Nesër do të qaj përsëri kur të shoh videon e vjetër, ndërsa ti do të qash kur të dëgjosh këngën tonë të preferuar. Ne do të qajmë së bashku, sepse emocionet janë pjesë e jetës. Disa fjalë të reja nga shembujt. Filma të trisht, sad movies, filma të trisht. Lëndohesh, ti lëndohesh, you get hurt. Lëndohesh. Emocione, emotions, emocione. Fund, end, fund, the end of something. Indjeshëm, for masculine, sensitive, or endjeshme, feminine, for sensitive. It comes from the word ndjenj, which means feeling. Diçka, something, diçka. Prekse, touching. Prekse literally comes from the verb to touch, prek.
Këng, it's a song. Këng. And pjesë, a part. Pjesë. Kaq edhe për sot. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni të bëni like, subscribe dhe ta ndani Shqipify me miqtë tuaj. Shihemi në videon tjetër.